نان هيون تشيكي إبلاد سموت كانيس موهاليت كانيس مدفيو كاباك أبابا يون تشيكي كسي بروبليمش تش فميا نوتنغان أش سموت كاتلاشة كانيس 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 بينيوهم بروبليمت متيهم تفولسد Keni për një imam që atje që është i knushëm, thënë popull, i lezushëm, i ditëm, do këtë musliman i mirë. Keni për një imam që atje. Unë e pëmënona sëtë me të thonë diçka. Që a imami që atje, edhe që a imami që atje, kanë mundësi me kanë qindra herë matë dishëm se ti, matë lezushëm se ti, matë kuptushëm se ti. O baba jonë edhe nana jonë, ata imamat kanë mundësi me kanë shumë matë veçantë se sa ti, në kuptumit fes, në lezum, këtë në regull, në pomënona me thonë sot ty diçka. Ti ki diçka që mi bashku imamet e dënjas nuk muin me bobash shakite. E ti në shakite ojnë anë ajon. Ti e ki një zemër që imamet e dënjas mi bobash mu lutë për e vladën tanë, nuk muin me bo tub një doa që sheban zemra jote. Ngo që vladën tanë. Imamet e dënjas mi mledhë, bashk me një venë, Mi ju thonë lutë në për e vladën tem. Betonë anë Allahën e madrëshëm që nuk muin me nëresh një doa që ishe në e zemra jote, në qofë se i muslimane. Zemra jote, kur lutët për e vladën e vetë, ja u ka përse një mama dhe dënjas. Kështu që nuk ki nevoj, e ki zemrën tane. Zemrë e babes, e dhe nanës, në veçanti zemrë e nanës, kur lutët për e vladën, është zemër që me më thonë e kështë në rrume dukat, vëllahi, e huja me kanë kjo zemër, me më thonë e kështë në rrume dukat, kështë a thonë, jo, po du me pa që zemër që është to, nëse ka mënësi me pa, e huja është e zemër, e një nanës në fund dënjas atje, a kështë e pas qef që zemër, me në rrume dukat e që kjo dukat ka me kanë jo, të kështë a thonë jo, që atë zemër po kam qef me pa që është to, të pashtë, kur të lutet për evladin e vetë. Kështë që Allah ta letësof së provën, e të një moftë, po mos më ashtërën shëjtani me majtë i më të ajë, të ajë, ta ka dhonë Allahu Azogjel në zemër. Allahu dënë të shprejte që që kjo zemër, e lutë Allahu në Azogjel për problemin që e ka. Kështë që merë vudu, merë avdes që shdinë ti, edhe falu bashkë që shdinë ti, që shtë kishë qefë, nëse kur gjazdinë, qënë kam thuj kull hu Allahu ahad së të kujtohet i dyti thuj edhe njëher kull hu Allahu ahad së të kujtohet ajet i dyt thuj edhe njëher kull hu Allahu ahad thuj sa dënë zemra jote me than 10 her 20 her se s'po din tjetër ti veç ata thuj edhe bërë në sejde edhe thuj e dohen qyshe kin zemrë Ndash Shqip, ndash bosh një akisht, ndash gjuha e nanës është gjuha e nanës, ndash anglisht, ndash gjermonisht, qyshe kinë zemër që ashtë të thuje. Nuk është tema tash arabisht ajo, qyshe kinë zemër thuje, qyshe kinë zemër thuje që të doan, edhe pritë suksesin prej Allahot e Azogjel. Që natën, një tretën e fundit natës, që luto. Është koha për doa e mos shpresë shumë të ajhoxha, të ajhoxha, të ajhoxha, të ajhoxha, për shkak se fakt, kanë mundësi më bëse be për hajrë, ama mos e nënqma zemrën tane që e ki ti, luto me zemrën tane, e lusëm Allahon, e zbëgjel, që krejt nana mi avletsu Allahon, e zbëgjel sprovat, e lusëm Allahon, e zbëgjel, që krejt babave mi avletsu Allahon, e zbëgjel të lashët, sprovat, e lusëm Allahon, e zbëgjel, me i ruajt e vlad ton, e lusëm Allahën e Azogjel me i shëru, smutit ton, e lusëm Allahën e Azogjel me i ozu, devjumit ton, e lusëm Allahën e Azogjel me i ruajt, të ozumit ton, e devjumit ton, e lusëm Allahën e Azogjel për gjatë mirë.